Ndoshta unë jam një person i keq, ama në dashurinë e fundit, ndjenjat e mia kanë qenë reale. Ka qenë Lediana Prenga, kjo që e ka postuar këtë postim, dhe pa diskutim që ne na shkon mendja tek dashuria e saj e fundit publike me Vlan Shaba, duke e cilë Lediana ka treguar për fansat e saj se kjo dashuri nuk ka qenë një trillim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk ka qenë për show, nuk ka qenë për fansat e saj të mendojnë se kjo dashuri nuk ka ekzistuar. Jo, në të vërtetë kjo dashuri paska ekzistuar. Lediana Prenga e pohon me gojën e saj se dashuria e saj e fundit ka qenë me ndjenja të pastra dhe pa diskutim. Me Vlani në këtë moment mund të ketë qenë personi më i lumtur i cili e ka parë këtë story. Do të thoni ju, ato janë nuk janë follow me njëri tjetrin, nga i shohin këto foto. I shohin sepse fansat e tyre ua dërgojnë njëri tjetrit postet që ato postojnë në profilet e tyre dhe njëkohësisht pas tyre ato postojnë edhe kundër përgjigjet në profilet tyre në Instagram. E po na bëhet vërtet qefi që Lediana Prenga e ka pohuar me gojën e saj se dashuria për me Vlanin ka qenë sinqert. Të shpresojmë që dhe me Vlani të japë një kundër përgjigje për të.